A është haram burri mi thon grus non stop thi e shejtan. Shumë po ndihem keq para fëmijëve. Haram është. Haram është. Haram është. Edhe nëse do të paramendonim apo do të pranonim faktin se gruaja nuk është e sjellshme, është e nervozon burrin etj etj, prap nuk i takon një burrit me thon këtë fjalë. Absolut. Nuk i takon, sepse e, burri që është burrë, e jo vetëm mashkull, nuk i shpreh këto fjalë të ulta para bashkëshortës vet. Ai do të jetë krenar, do të jetë i edukum, do të jetë më lart niveli i tij se sa këto fjalë shumë të ulta. Këto do t'i thoshte një ignorant, një njeri që është thjesht mashkull, një njeri që ka gjuhën e gjatë, një njeri pa edukat, pa kulturë, si e nënçmon bashkëshortën e vet para fëmijëve të tij, para fëmijëve të saj, edhe shkon me qatë bashkëshortë pastaj edhe fle, edhe del para tjerëve, thot: "Kjo është gruaja eme", a non stop i thot thi e shejtan. Nuk lejohet kjo. Nëse o ti mashkull, nëse je burr, nëse s'po të pëlqen gruaja, merre, edukoje, këshilloje, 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 deri t'i hup shpresat. Deri ta shet që nuk përmirësohet, nuk mund ti me jetu më me ta. Atë çka bën? Shkoje, vëlla. Mëse marrën qafë gruan e huj, vajzën e huj. E ke bashkëshorte, e ke zgjedh, Allahu ta ka bo kader. Ose rri me ta, me krenari, me fisnikri, ose daju mërë. S'ka nevojë me nënçmu para fëmijëve të saj, pa e, a di sa nihet ajo keq, sa nihet e dobt para, po ndoshta të ka qëllu një grua e mirë edhe sjellshme, se me bo me të qëllu një gru, që ti kthen pa të kojt prapë, si thot fjala popullore, e mshel vallaj gojën se ta thirr policinë të bën 100.000 telashe. Po pas ka qëllu e shkreta e urte që po më drejtohet mu, prandaj, po të tham unë, po të këshilloj për hir të Allahut azza mos ja thuj bre këto fjalë. Ani merre në dhomë tane edhe këshilloje kur jeni vetëm ju dytë. Ma bëj gru se s'ban, që ke qështu, qështu, qështu. Provaj gjitha ato format edukative me përmirësu edhe nëse të ngrit tensionin e tjerë tjerë. Ma jo me nënçmu. E pastaj, nëse i ke harxhu gjitha metodet edhe s'po bëhet kur gja, na jemi kundër shkurorëzimit, por ka raste kur edhe shkurorëzimi e vetme alternativë është, ma ta jetën, ta nënçmosh në këtë formë, nuk është në rregull. Prandaj ai burr, nëse dëgjon këtë fjalë timen ose çdo burr që është në këtë gjendje, aman kujdes me bashkëshortet tuaja, sepse amaneti pejgamberit alayhi salatu wasalam i fundit ka qenë sjellja, pra amanet i keni gratë juaja, kujdes me to, edhe nuk i respekton veçse fisniku edhe nuk i nënçmon veçse ai i nënçmuari. Mos ju në atë kategori të njerëzve të nënçmuar që tregojnë muskujt para grave të veta.